Përshëndetje nxënës të dashur. Mirë se po takohemi përsëri me mua mësuesën Valbonika. Sot së bashku do të mbajmë një orë mësimore nga lënda e matematikës për klasën e parë. Njësia mësimore titullohet Detyra për përsëritje. Ju lutem që përpara të mbani të hapur librin e matematikës 1A, faqe 84 dhe 85. Në detyrën e parë që keni në libër, po e shohim një grup të fëmijëve duke rëshqitur me saja. Nga 7 nxënës që ishin në fillim, 3 u lëshuan me sajën e parë. Sa fëmijë mbetën pa rëshqitur? 7 minus 3 mbetën 4. Tek figura e dytë, po shohim që janë dy grupe të fëmijëve. Njëri grup është në majë të kodrës dhe grupi tjetër është duke u ngjitur përpjet kodrës me sajën. Sa nxënës janë në fillim, ashtu që edhe tre nxënës të tjerë të cilët janë duke u ngjitur përpjet, të gjithë së bashku bëjnë 7. Pra, pyetja është, sa nxënës gjenden në majët e kodrës? Janë 4. Vazhdojmë tek detyra e dytë. Këtu do të gjejmë shumën dhe ndryshimin e numrave. Në qoftë se keni vështirësi, atëherë ju mund të ndihmoni me mbledhjen përmes gishtrinjeve apo përmes bushtit numerik. Detyrën e parë vetë se kemi të zgjidhur. 5 plus 4 bëjnë 9. Të shohim tani sa bëjnë 3 plus 6. Çfarë mendoni ju? 3 plus 6 bëjnë 9. 2 plus 6 sa bëjnë? 8. 4 plus 3 bëjnë, çfarë mendoni ju? 7. 7 plus 0 bëjnë 7. Po sa bëjnë 2 plus 3? Sigurisht që ju tashmë e keni gjetur, bëjnë 5. 3 plus 5 bëjnë 8. Po sa bëjnë 3 plus 3? 6. Përfunduam me mbledhjen e numrave. Vazhdojmë tani të gjejmë ndryshimin e dy numrave. Detyrën e parë kemi të zgjidhur. 6 minus 3 bëjnë 3. Po sa bëjnë 7 minus 0? Bëjnë 7. Sa bëjnë 9 minus 5? 4. 8 minus 2 bëjnë 6. Sa bëjnë 8 minus 5? 3. Po 5 minus 4 sa bëjnë? 1. Sa bëjnë 7? Minus 4, 3. Dhe e fundit, 9 minus 3, bëjnë 6. Ju lumë nxënës të dashur, besoj që kjo nuk ishte e vështirë as pak për ju. Vazhdojmë me detyrën e tretë. Këtu po e shohim bushtin numerik. Vështroni shigjetën e kuqe. Ku ka filluar shigjeta, tek cili numër? Ka filluar tek numri 4. Dhe ku përfundon shigjeta? Tek numri 9. Mund të më tregoni se sa numra ka kaluar për të shkuar nga 4 tek 9. Ka kaluar
5. Dhe ne shkryuajmë barazimin. 4 plus 5 bëjnë 9, sepse filloj tek numri 4, shkoj 5 hapa para dhe arriti tek numri 9. Të vështrojmë tani shigjetën e gjelbërt. Ku ka filluar shigjeta e gjelbërt? Tek numri 9. Mund më tregoni se tek cili numër përfundoi shigjeta e gjelbërt? Tek numri 2. Mirë po, sa hapa ka kaluar në anën e kundërt për të shkuar prej numrit 9 tek numri 2? 7 hapa. Dhe shkruajmë barazimin 9 minus 7 e barabart me 2. Kemi dhe një detyrë të tillë të ngjashme. Vështrojmë shigjetën e kuqe, cila ka filluar tek numri 2. Sa hapa ka shkuar për para për të shkuar deri tek numri 9? 7 hapa. Dhe shkruajmë 2 plus 7 e barabart me 9. Vazhdojmë tek shigjeta e gjelbërt. Tek cili numër ka filluar shigjeta e gjelbërt? Tek numri 9. Sa hapa shkojmë mbrapa prej numri 9 deri tek numri 4? 5. 9 minus 5 e barabart me 4. Tani, kemi detyrën e radhës. Te kjo detyrë, do krahasojmë rezultatet në të dy kohjet e katrorit. Për të pasur më lehtë, shumën ose ndryshimin e shënojmë poshtë barazimit dhe pastaj në katrorin që kemi të vendosur këtu, do vendosim shenjen më e vogël, e barabart, apo më e madhe, varësisht nga rezultatit të cilin e fitojmë. Mund më tregoni se sa shuma e numrave 2 dhe 3? 2 plus 3 bëjnë 5. Po 6 minus 1, sa bëjnë? 5. Atëherë, në katror cilën shenjë duhet të vendosim? Më e vogël, e barabart, apo më e madhe? Çfarë mendoni ju? Shenjën e barazimit, sepse 5 është e barabart me 5, ose 2 plus 3 është e barabart me 6 minus 1. Vazhdojmë me detyrën tjetër. Sa bëjnë 5 plus 3? 8. Po 9 minus 2, sa bëjnë? 7. Cila shenjë duhet të vendosit në katrorin këtu? Shenja më e madhe, sepse 8 është më e madhe se 7. Tani, vazhdojmë me detyrën tjetër. Sa bëjnë 2 plus 7? Besoj që e dini, 9. Po 8 plus 1? 9. Cilin shenjë ta vendosim në katror? Shenjën e barazimit, sepse 9 është e barabart me 9. 7 minus 4. Sa bëjnë? 3. Po 8 minus 5? 3. Cila shenjë duhet të vendoset në katror? Për sëri vendosim shenjën e barazimit, sepse 3 është e barabart me 3. Ose thënë ndryshe, 7 minus 4 është e barabart me 8 minus 5.
Sa bëjnë 5 plus 4? 9. Po 6 plus 3? 9. Cila shenjë duhet vendoset në katror? Përsëri, shenja e barazimit, sepse 9 është e barabartë me 9. 7 plus 1, sa bëjnë? Sigurisht që ju e dini që bëjnë 8. Po 8 minus 2? Bëjnë 6. Cilën shenjë ta vendosim tani këtu? Do vendosim shenjën më e madhe, sepse 8 është më e madhe se 6. Vazhdojmë tek detyra e 5. Këtu po shohim disa detyra me mbledhjen dhe zbritjen dhe do i lidhim me rezultatet të cilat janë në mes. 4, 7, 8, 9, 5 apo 6. Njërin për barazimeve vetëse i kemi të zgjidhur. 9 minus 3 është e barabart me 6. Shkojmë dhe i lidhim së bashku. 8 minus 4 është e barabart me 4. 9 minus 5 është e barabart me 4. 5 minus 1 është e barabart me 4. 4 plus 3 është e barabart me 7. Po 2 plus 5? Me 7. 8 minus 1 është e barabart me 7. 8 plus 0 sa bëjnë? 8. Po 5 plus 3? Përsëri 8. 3 plus 6 sa bëjnë? 9. Po 0 plus 9 sa bëjnë? 9. 9 minus 4? 5. 8 minus 3? 5. Dhe e fundit, 2 plus 4 sa bëjnë? 6. Besoj që ju i keni ditur të gjitha dhe nuk ishin as pak të vështira për ju. Tani, vazhdojmë me detyrën e radhës. Këtu, do i plotësojmë katroret, varësisht nëse kemi për të mbledhur, apo për të zbritur me numrin bish i gjetë. Kemi 5 plus 4. Sa bëjnë e dini ju? Bëjnë 9. Po 9 minus 4? Bëjnë 5. Të analizojmë pak këtë barazim. Po e shihni që kemi filluar me numrin 5, dhe kur kemi mbledhur me 4, kemi fituar numrin 9. Pastaj, kur kemi vazhduar, kemi hequr, apo kemi zbritur numrin 4 të njëjtit me të cilin kemi mbledhur më herët, dhe fituam numrin 5, ashtu si që kemi filluar në fillim. Vazhdojmë me detyrën tjetër. 4 plus 2 bëjnë 6. Dhe 6 minus 2 bëjnë 4. 6 plus 3 bëjnë 9. Po 9 minus 3? Përsëri 6. 7 plus 1 bëjnë 8. Po 8 minus 1? 7. 2 plus 7 bëjnë 9. Po 9 minus 4? 5. 6 minus 5 bëjnë 1. Po 1 plus 8? 9. Dhe sot, kjo është detyra e fundit.
Po e shihni që në fillim kemi një figurë, rrethët. Rrethi në qendër ka numrin 8. Dhe po e shihni me të gjelbërt, fushat e shenjuara janë të shkruara numrit 3 dhe 5. Pra, numrin 8 ka shënuar si shumë e numrave 3 dhe 5. Në anën e djathtë po e shihni se si është zhvilluar detyra. 8 e barabart me 3 plus 5. 8 minus 3 bëjnë 5 dhe 8 minus 5 bëjnë 3. Të gjejmë tani ne se si mund të shkruajmë 8 ndryshe. Pra të shkruajmë numrin 8 si shumë e dy numrave të tjerë. 8 është e barabart me 2 plus 6, ose 8 minus 2 bëjnë 6, dhe 8 minus 6 bëjnë 2. Pra shkruajmë 2 dhe 6. Vazhdojmë dhe i gjejmë dy numrat të tjerë. 8 është e barabart me 4 plus 4. Pra numrit 8 shënohet si shumë e numrit 4 dhe 4. 8 minus 4 bëjnë 4. Shkruajmë tani në fushat afër numrit 8, 4 dhe 4. Të gjejmë përsëri dy numrat të tjerë. 8 mund të shkruhet si 5 plus 3. Pra 8 mund të shkruhet si shumë e numrave 5 dhe 3. 8 minus 5 është e barabart me 3 dhe 8 minus 3 është e barabart me 5. Pra në fusha shkruajmë 5 dhe 3. 8 mund të shkruajmë si shumë e numrave 1 dhe 7. Pra 8 e barabart me 1 plus 7. 8 minus 1 është e barabart me 7 dhe 8 minus 7 e barabart me 1. Pra shkruajmë në fushat 1 dhe 7. 8 mund të shkruajmë si shumë e numrave 0 dhe 8. 8 minus 0 bëjnë 8 dhe 8 minus 8 bëjnë 0. Dhe shkruajmë në fushat 0 dhe 8. 8 është e barabart me 6 plus 2, ose 8 minus 6 e barabart me 2, dhe 8 minus 2 e barabart me 6. Shkruajmë në fusha afër numrit 8, numrin 6 dhe 2. Dhe e fundit, 8 mund të shkruajmë si shumë e numrave 8 dhe 0. 8 minus 8 e barabart me 0, dhe 8 minus 0 e barabart me 8. Rrethin tjetër, ku po shihet numri 9 në qendër, ju duhet përfundoni vetë, si pas shembulit që e punum së bashku. Ka që ishte tëra për sot të dashur nxënës. Shihemi përsëri në orët e radhës.